2000 këtyre u gjaqeve. Ja, biznesin e përfarizoja ka kërë gjëtëmare. Kërkojmë të jetojmë si njerëzit. Rreziku nga bombulet e gazit poshtë apartamenteve. Se kemi pikë tjetër problematike. Zaptimi i hapësirave publike. Ky nuk ka qenë as balkon, po ky ka qenë hapësirë publike, edhe pronari që i ka, ka dy dyqane tjera. Blokimi i sistemit të kanalizimeve. Dikur ky pallati ka qenë një baçë me lule. Tani nga bizneset është shkatruar. Jan këto disa nga problemet e banorëve të rrugës Abdul Frashëri në Tiranë, të cilët kanë parë protestën si rrugën e vetme për të zgjidhur shqetësimin e tyre. Të gjitha vijnë nga subjektet private që zhvillojnë aktivitetin e tyre në këtë zonë. Bizneset punojnë pa orar, 24 orë, deri në 5 të mëngjesit, pa leje mjedisore, shkaktojnë zhurma, ndotje të vajrave, kanë montuar në gjithë perimetrin e pallatit oxhaqet e tymërave. Ky pallat si infrastrukturë nuk është i përgatitur brenda normave për të pranuar bizneset të cilat kanë nevojë për akomodimin e bombulave të gazit, për sistemimin e shkarkimeve të vajrave etj., të cilat derdhen janë derdhur në të gjitha kanalet dhe ato kanalet të cilat janë bllokuar nuk përdoren më. Mbrapa kurizit ton ndodhet 1 nga 12 bizneset apo 1 nga 12 oxhaqet që me blozën e tyre i nxin jetën duke filluar nga fëmijët, qytetarët dhe prindërit e tyre qytetarëve. Dhe jo një muaj apo një ditë, po gjo sekond, gjo minutë. Në katin e parë ka bërë njëri një shtesë dhe ka mbuluar me internet, që e është kancerogen. Banorët kërkojnë ndërhyrjen e bashkisë dhe Ministrisë së Mjedisit. Këtu janë rreth 120 familje, përfaqësues të të cilave thonë se kushtet e jetës në këtë blok banimi prej vitesh janë bërë të papranueshme.